Unë ti nuk po të fam që i kështi dika. E, përshëndetje vlo, si të kom, a e mirë? Sa vonë, si, një pandeje. E, bro, e kena harru, bro. Po, a? Va, bo, e... Shfajnë. Qa to, që to, s'po di qësh mja vojë qështu. Qështu të shëbona. Për mena? Oke. Veq, e njëjtë i sa, në është, dhe që duhet pak ma poshtë, dhe në s'me këtësysh. Ndryshë është e njëjtë i sa, dhe njëta logikë. Logika është që kjo. Veq, mos me po... Ej, Roberto! Sko nevoje, ma butë. A sa të kena spektakl gjëna? Jo. E pëse, jënë të e në drejtë qashtë ashtë? Ja, ja, bo, me bëse vetë njerën më në burë. Ja, po, në e kam drejtën me vetë, kjo a përgjigjët, as përgjigjës, o punë e drina. Që për ndryshe keni ujtë ftaftë. Hej, a mu i me shumë dhejtë, në kam mirë. Po, se e bëjmë këta, se për gjmini ka. Po, une edhe me po që puquat shtu, une... Po, ishe dhe muqa, shtu me muqa 20 veta, asë është mora, së po dhëmë që ti e kona aty, edhe pletës jënë konë. Veç me muqa muqa më kam bu e dje kërë mija, a është... Normal, edhe kjo është keq, edhe që ka bur. A është njëtë si kur dhuzit që a kam bu? Nëse je pa faj, normal që mi është keq, edhe unë isha bo nervos, më më gju 20 vete edhe kisha këqyrë me brujt veten, edhe unë isha doll pe vetës. Kjo është gjo normale, po mu veç për më shkondeva që aja pëqot, delë t'ju kishë ato këtu e ka po që ka ndullë dhe thet, a petë ka me bo. Po, anja ju është duja vetë, e t'mirët një njeri me to, ju 500 veta me to e me mu tani. Jena fornë e gjinerë, asaj tu. Dhe e pramë shkoj e ka bërë. Na i këna thonë, mos se banë, se zbanë, nuk banë. Me kërkam për juve, unë veç me tokë, që aje dhe krejve për në mërë ngujë. Juve krejve kam ju palu, juve ashtu, ju është edhe, mu ashtu për pullë, indirekta, për duktore. O, e është doja e vetë, kush më nërë. Që ka një iftuar, se mërë në veç fara. Një iftuar, për di ushës. Hajtë da, po vjenë. Jo, Ka të herë e kitë kështu? Në fredjë të ashtë. Hej, a ka uja? Po, ua! Yes. A sot këna me bukë është timin asha? Po, jo, dhe më në oqë të po gja qimë. E përse në gajtë qita të? A tu përgjede që përnë ndrejqin, nëzë dhe mëjde, kone sa në që përdi. Shvele! O, këm jam nësi, po, pasha Allah. Ha, pasha Allah. Mojë me, mojë me. Që ka se së pëtë një e gjëqë? Këm jam nëzi, mojë me. Që a kime bu? Këm jam nëzi. Kuj në mëra, këm jam nëzi. Me mu me jini nëmë, pasha Allah, këzë dhe sa. Që, kjo që me. O, një bre, gjëmë, mojë. Kuj në këm jam nëzi? Se po nga të më shkurë të ka ajo probleme të një ta. Nga, kësë bëjt e kuj kërë gjohë. Nëse për kratë keqëm, për të për kratë keqëm. Nëse për kratë i kërkanë. Nëse për vetë i popullë. A ma për meni familje. A ma për meni familje në banë. Lje. Lese e në orë. E në mfejlët. Doni. Po, mërë? Ta? Po, nëse doni kështu. E qësh dhe me bo atje venin, qësh me konë? Pret. Oke. Ta mësoj njerë. Oke. Kur të mësojmë, tani... Kur të mësojmë, tani i kemë prej senet më ratë. Falire shumë. Hajde që një. Me mojtë menë e mani, ne? Qëto? Oke. A për provojmë njerë sa keni mojtë menë? Pa, po. Oke? A pa muzika? Pa. Ose pajtë për shumë muzikën. Regjia, a bënë muzikën? Drilon. Drilon, më nëse do në mes të një dy vajzave. Qëto? Qështë? Hajde. Gjesë të mund është me shku pak ma nëjtë. Pak ma qështu? Ma më lapa. Okej. A mund të me muzikën? Rretja! Pak ma shumë volumë. Qështë nëjtë? Ma shumë volumë nëse bënë, është shumë pak. Ka që është një afushëm. Okej, nice. Vesh ka pak nga të rejë, së është në mëllë. Së është palaj në mëllë. Së është palaj në mëllë. Së është palaj në mëllë. Më mirë zdi. Po, e para, mëse bëni... Okej, thanks. Mëse bëni lëvizin naltë shumë, që është kemi full dje. Pra, mëse dhe t'inglon shumë...
Let them dance. Së është offer me hap. Pak ma down. Shëndet. Pra, okay, nuk e kesh. Veç jeni ma... Më chill, ma... Më të kënaqeni më shumë. Do të jemi zombi. No, zombi, it will... Vjen si koreografi, nuk vjen si na me e lujtë zombin. Vjen si pjesë e... Pas ka një zombi, diçka. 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 A, bën muzikën anë e atë, ludon? Ma shumë volum? Veç me kom për një herë. Edhe një herë lutem, a nuk ka edhe pak volum nëse ka mundësi. Veç për shkak të me një pak më mirë muzikën. Qysh me bë për një herë na bro, s'ton se dim. Vjen kjo, vjen. Tash jeni më mirë se sa dje. Kështu që vjen. Don't worry. It's good. A mund na dhënë një herë muzikën? Hajde. Okay. 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ta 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 okay e tash e bën një diçka tre një diçka tre thjesht ideja është 1 2 3 1 2 3 veç kaç si fazë parë ok pra 3 djath 3 4 1 2 3 ok 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ok ok simple si përpara veç është në vend do të thonë masë çik na vogël. Let's see kur, po okay. Vishë mësane si blok njerë. Okay. Pra, ideja është, levizja është gati si këtu. Pa. Është pak plie, është pak më down si, si dance. Pra, do të më gjenë 1, 2, 3, 1, 2, 3, bum. Du, i keni thike një në dur, ose dyat, it depends. Po që nëse është në djathën, i bjen thik, dur. Thik, okay. Dur. Okay. Okay? Pra, është ta, ta. Ta, ta. Okay. Okay? Thik, dur. Thik, nalt. Thik, nalt. Dur. Ah, thik, nalt. Thik, nalt. Thik. Me këta të poshtë të në pare qëto. Ashtë të djath. Djath. Pra i bjen... Djath i bjen. I bjen jashtë. 1, 2, 3. Yes. A, nalë është në tretën. Në tresh, katërsh është në dalesë. Pra është ta, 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 katër. Ta, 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 katër. Ta, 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 katër. Ok? Ka mujna? Okay. Me muzikë? Mhm. A mundemi? Pa, pa, pa. Pa, pa. Bashë? E dhe njerë të uzem? A që të të fundit, ta? Vecë që ta, vecë që ta të fundit. Ok. Ok. Tre, katë, ta, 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 ta. Një, dë, tre. Një, dë, tre. Një, dë, tre. Një. Ok? Mundë me fillume, që të sa. Sa erë është kjo? Dë, katër erë?
Po e lë 4-4-4, se është ma simple për memorizu. E bëjmë një? Edhe e lidhëm. A nga fillime? Po. Dhe fillime dhe që kena fillime. Kjo është fillime, yes. Të një vazhdan tjera. Okej. Okay. A mujna? Pra, fillime është... Kjo është lëvizje e fillime dhe pasaj edhe tjera shkem bërë? Po. Lidhëm bashkë. Okej. Okay. Dhe pasaj e e cura? Po. Okej. Okay. Përse t'ja një muzika me një fillime? A, me bo komplet. No. A, unë ja vjetë shenë. A, me bo komplet t'a shkret? Po. Komplet, po. Vecë se fillimi është në vanë. Po. Okej, okay, fillimi, pas ka ndryshu. Dhe, katër herë, okay. Tani vazhdojnë me e që të shrikë një pas. Okej. Okay. Veç, që akom nevoj këtu për juve, është në pas dance, dash. Në mënë këto prova, duhet me shku pak ma në dance, që për bjanë edhe kur tëtë që jetë që tu diko. Po, okej, okay, përkoptaj. Se për shku si robota, ose. Okej, okay? Që qliron në pak prej egzaksis të hapave, përveç normal, është mirë me pas taktin me respektu, për ndryshe, qliron në pak. Okay. Po mëraj, qliron në prov tash, se këtu janë esni me kërcu. E bëjnë edhe njerë muzikën? Tre, katër, pa, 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 një, dë, tre, hop, një, dë, tre, një, dë, tre, një, dë, tre, një, dë, tre, katër, një, dë, katër, një, dë, tre, një, dë, tre, katër, një, dë, tre, katër, bam, bam. Një, dë, katër, ma thonë është e lërgë. Tash është lërgë. Tash është lërgë. Yes. Tani është ndryshe muzika. A është e dy dhe e dy që përëma. Pse është ndryshe kja? Hajde bashkë. Bashkë. Edhe njerë muzikën, please. Okej, okay. A mundemi tash vetë, veç që të fillim, se tash hyrja, që kjo tetë që ja e parë, a mundemi dhe njerë muzikën? Tetë që ja e parë, është hyrja ju. Jeni të hymë ranë. Të hymë ranë? Po. Jena stash. Po. Okej. Okay. Edhe e venditën, e? Edhe, ta, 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 bum, ta. Po më kuptonit? A përbëjmë një farë... A mund të një muzikën me në alë, fëndirë. Përbëjmë një hymje për i dy anëve. Okay. Që përbëjmë tre këne. Ne, tre këne. Do me thonë që më në më po vashtë shumë. Që mundet me qenë gjashtit për një herë, mundet me qenë tre, varsisht prej. Qa me bota, qa më këne? Edhe, po. Okay. Po i bjenë me shku të venë jytë. Po, heca me kanë shumë... Ka dalë. Pa, edhe jeni shumë not moving. Po, po. To e pa jeni qëtu, e keni thikën qëtu. A, ti e të më... Ta. Rëm. E këtë të të më thonë shumë. Ta. Ta një anë isë kjo butë. Ok, ok. Ta një fillon me më ndërtu koreografia. Ok? Po përpruvena? Muzika? Thikën qëtu. Thikën. Qëtu thikë ashtë? Thikë ashtë në dorë djathë? Pa, pa. Ashtë qëtu. Tash, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Am kuptut? A e bëjmë dhe njerë? Pra është një 4 që është sa hopa? Për me nëza ju hapin. Sa hopa mi bo? Dhe këtu? 4 kena. 4, për bjerë. Okej, 4. Edhe njerë muzikën të lutëm? Muzikën edhe njerë, a bënë? Po, thanks.
3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, 1. Ajde, e sa pozicionojmë të bashkë? Bën bashkë, bën bashkë me juve, ja, tani me atë. E dhe nga muzikën, të lutëm? Qa, të thonim të. Tasha, bëjmë e juve njerë, vështë këshu në qëtë... Pra e keni 8 për mu vendus, jo 4, ha? Ja fështu valë 4, që me pas shumë si vijet. Ne vim këtu duke mbajtur këtë thikën në dorë. Kur bëjmë këtë lëvizit këtu, thikën e mbajmë akoma për ujë? Njerë jeli me thikë në dorë dhe keni mu këthu këtu. Po, kur e bëjmë këtë lëvizit këtu? Këtu pas taj dërish. Po. Dhe fillon direkt ta. E kemi, thikën në dorë. Po, po, këtu e keni thikën. Tash po bëjmë ju, që me pa dhe ju, pjesën e ju. A bërë në njerë muzikën, e bëjmë bashkë dhe vazhdojmë. Pa e njështu. Qëta? Po, më falë edhe njerë muzikën të lutëm, më falë, se më ka përë. Tash, lutëm, më falë në dhejve. Tash, ta, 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 ta. Edhe një, ta. Pa. Mënu më ka? Pa. Muzika, mësu kapni për muzike, kapni për... Jo, jo, e të skena gjumë. Apo? Skena gjumë, skena... Kemi në të halë. Hajde se mas gjumë, atë në qështu për s'ka gjumë, a ke po, që keni energji, a ke energji pak ma shumë, ju keni në kërcu. Po më nga prëndi kështë një gopë plus për, s'kem drejtë në dorë, kash. A ka mundësi i rezia me pru nëj pje energjike për ekipen fantastike? Nga me dohë në morë. Pa gjumë? Po, vëlla, të dekon. A shkë shvejtë, në marë? Hajtë përshko, atë shkë? Hajtë atë si s'na thujnë e s'na. Po, se që? Dukon së vabdi. Mari Gjosh. Nuk duaj. Nga nuk duaj. Për ndryshë, unë e për sharë, ju vë që e një këtu, vishë teknikisht, Gjona. Ju vë që për cilë pak, okej? Mos kërceni, mes nuk keni energji. Po, energji duane me pasë. Po, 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 absolutisht. Por, kemi debote të rronë, bro. Shtu. Pra, fillimi, është thjesht, jeni me maskë edhe me thikë në dorë. Keni me hec. Pra, është veç hec në ritëm. Tre, tararam, pam, pam, pararam, pam, pam, pararam, pam, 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 pam. U kry që ke fazë. Faza a dytë është 1, 2, 3, është e vogël. Po, okay. Po. Tani është ma e madhe. Tani fillon hapi. Mm. Qështë kemi punu dje. Vazhdon koreografia, është edhe një pjesën në fund. Okay. Që lidhet me qëtë të parën. Ah. Pra, që ke para, që ka përbohat tash, po? Me qëta, ka përbohat një në fund. A, zdel do dhe koma? E, mirë, hajnë. Pra, kjo që përbani tash në fillim, së të dhurë, e keni në fund, po është ma crazy pak, ma wild. Okay. Që përbjen keni me lëviz... Dore, është të zemre. Se është fundi, pra fillimi edhe fundi janë gati njësoj. Që me pas si, edhe, si të regim. Ti pas ka që do ku blusa, shko, shko, shko! Do të të jeni shumë të mirë për zotë. Kallëm. Po në ndishtë një vërtet. Po si ju duke me skandal? Po si ju duke me shumë skandal për pak? A vazhdojmë edhe njërë? A kemë dhe një të vetë, ne ju bëmë rrë dekorimin minimalisht, jo, mësojnë drejshtarë, të kërcini pak. Ma në të gjozë, ma. A, sa të. Që që s'kene diska... Për të zënë dinjë, jo? Dhe që to duhet me... Okej, okay, pëse pe koptejnë edhe në shkullë slovë, jo veç njejtë, dva pa adrenalinë, okej. Okay. Po që shme janë spiku këtime? Qërë kjo, kjo fillë për njëzet, fa, fa, fa. Krajt mire. Jo, vëlla, unë të bëjnë rritëm, të bëjnë gjurë ma harë. A bëna në jamë zikë të tutëm? Po është marë. E thamë nuk e dhja, edhe nëse kështë të bëjnë në shëndetim, se o fëtë bërna. E thashë, unë e di që të e dhja.
Unë e jo, më tha, më më ka thënë që ka bërë operacion nga një cica, cislin. Po, cice, cista, cista. Po, edhe më këtë dishë kishe probleme me zemrë. Po, krejtë që të një. Edhe i thashë, më më bëku shumë qështë e ullët, të të menjë në si një person dy vjeqë repressivitet të gjërave të tjera. Dhe se do e vazhdoja thjesht erda këtu, edhe i thashë, ne reaguam ashtu, se më tha nuk e kisha me ju, thjesht doja të nxjerrja fytyrën e vërtetë shumë njerëzve që i doli fytyrën e vërtetë. Edhe i thashë, unë përfundova si shumë njerëz duke qarë, sepse po shihni një person që luftonte të merrte frymë, edhe larg shof në nxjerr në ngjelte në duart me turpë të kemi. Jo, më tha, ai person nëse ka probleme shëndet, mos është fotë brenda. Edhe, kjo është letra që dëluhet. Hajde, po, po. Ta? Dere sa të vijë, ta provojmë njerë. Kjo është letra që dëluhet, kjo është letra që dëluhet. Një brato, bre. A bënë muzikën të të mrezia? Së është ma. Që nga një ranë, e bënë, nga një ranë, absolutisht e bënë. Kje probleme shëndet, dëlljamshtë. Po, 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 po. Dula jashtë, nga mandëri të mosenë. I basanë të zeshtë? Asta n-ai să mă că tu ești ăsta. Ce bune, măi. Ui, ca tu. Hei, zuar. Hei, zuar. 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 Bravo. Sorry, Sara. Eu mă cer sorry, thjesht. Duhet pas trupës tani. Ok, apo bëjmë edhe një? E bojmë. Kemi në një gjithë të pastrojmë këta? S'kemi. Hajde në ta bojmë një punë të mirë. Si grupë. Ok. 5 sekundat të marrë leckë. 5 sekundat të marrë leckë se e më turpë. Në shka së spritët. Së bukurë. Dhe shtash kam nevojë ju me shenë dhe manqë. Ok. Se kemi shumë kurë të botë. Ama edhe mu. Më falë, 5 sekonda. Dod. Pam, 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 pam. Që në kam jetë në krydja, dhije. Më që këne shumë me në... Kur ishëm afë njërë të jetërë. E një sekonda se të kënë Në të mirë ka ti me në sound. A mundemi, edhe gjatë gjithë kohës për pishën e me ndjek, me se ju japë indikacione, ka të vini. Okej. Okej? Regia, po më doko që energjia është një vend. A, ti të rrë, ti të stota bon, just. Yeah! Hajde. Sorry, edhe një herë se... Edhe një. Dhe nuk po e dëgjojmë shumë, se dhja ka ma shumë... Mund të ngrejmë pak zëri një lutëm? Po, që vetëm një... Dike, edhe jo. Dhe të ngrejmë pak zëri. Stop, në fakt. Zëri, zëri. Të lutëm edhe një herë? Fokus. Po e të shumë? Ok. Tash. Një, dë, tre. Një, dë, tre. Një, dë, tre. Një, dë, tre. Një, dë, tre, katë, një, dë, tre, katë, një, dë, tre, katë, një, dë, tre, katë, një, tre, katë, një, dë, katë, një, dë, më shumë gotë, një, dë, tre, një, dë, tre, katë, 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 një, E, sa vë të bëjka go plusi? Jam jo, jam jo. Ama. Me ec, oke, dhe këtu. Më pësua, përna. Idealis me këto. Jo, këtu është me djatë. Me djatë. Kam rritë, këtu, dhe është këtu. Ta. Oke, direkt me... Me djatë, me para është e djatë. Gjithmonë, e nisi me djatën, me qëllëm që është... Shumë djatë, shumë izi. Gjithë sa në pësua. Unë e muna më shumë se unë e kryva, përse. A mundemi me undëru ju dyja? Pozicionet. Edhe... Ta shpërbëm edhe një farë vendosje. Ku shku është. Okej. Shtë që, ajte një, ajte, ku të të tëmë? Pra, ti duesh me qenë pak ma për para. Okej.
Ti duhesh me qenë këtu. Okej? Okej, ti duhesh me qenë këtu. Hajde pak ma mrapa, të dhëmë sa vërë. Po bëjmë një farë forme të pykës. Si vë. Okej, si vë. Kush për delë qëtu, bro? Ona. Po. Më falin, se me amla nuk jam mirë. Heç më stani. Qush duhesh ti? Tu. Edhe... Kja, që është? Êshtë pash? It's fine. Dridan, hajde këtu. Ok? E provojna? Ok, do t'i... Të provojmë, nuk do më thamë që kjo është finale. Dhe s'ta këshurin qështu mos po funksionat dhe ma mirë. Ideja është pëse jeni kështu, është edhe me po pak njëri tjetërin. Po mundu me funksionu pak si grup. Ok? Ok. Mun është marë maknej pak, edhe pak, qashtu, që me pas pamje. A e provojme njerë muzikë, lute? Do me thëmë pa dalje, veç shtu njerë. Pa dalje, veç shtu njerë. Rea një simpli vizën. Yes. Ta, ta. Për cëllë sara? Yes. Ta, ta, ta. Ok? Kulli, yes. Bro. Yes. Got it. E tash, atë hyrjen po e heqim, pra ju jeni të vendost. Ok, në regull, që mos bëna ma... E bëna ma... A bëjnë me ndruvenin atë? Yes, yes, yes. Po se ma i gjatë? Dëllë ma. Fine. Nuk e... Hejon hindu. Nuk është në qëllim në vendullë, it's fine. Po ma mirë, në fakt se... Po dhe? Po s'ko dërtë, në vëpë që të së të kanë hirë. Êshtë muzika. Po edhe janë të e pikë monument. Tre? 4, 1, 2, 3, 1, 2, ona tjetër. Aja, fillu ma? Sorry. Për para, 1, 2, 3, sorry, muzika dhe një lutëm në falës. Kësha me të nejmë, në më hajë. Prikë, një lutëm, më sëllëshoni muzikën pa thonën, të i resa të shua që jam gati. Shumë shpejt për mëjë. Fajnë, pak ma qashtë. Do më thamë, përbajmë kështu, me e për cilë, ma shumë të përpora. Djarë. Se cili ato që e ka përpora, me përcjet, funksionon mirë si koreografi. Mirë. Kur të esni përpora... Me jetë që shpo jetë? Po, esni si grupë, si pak si... Kohisit esni. Si sulm pak si. Ok? Po si sulm dance, jo. Me bindi, me bindi. Me bindi që kene kohë. Si ata. A e provojna? Hajde. Ta është nëse mundet muzika të lutën. Pam tërën tërën, pam pam tërën tërën, pam pam tërën. Që onë e bëjë? Pam tërën tërën. Muzika, ka mundësi të lutën? Matë buka, pa u përra ditë. E nalë marë. A, a, bëjmë bëjmë, a, a, e ka që ndirë. Se bërtasë. Pa, prënda e bërtasë. Ha? Mikrofoni. Mikrofoni jama? Jo, jo, tha banor, di shkjo të shumështë, pjo të të nështë. Oke. Hej, a për nalë, shoni muzikën, mo. Regjia muzikën nëse bënë, nëse jam të dëgju. Ta, ta. Ta, ta. Pana tjetër. A one ka mone nga bima? Falë. Falë edhe nga muzika, t'lutëm. Ndalohet, t'lutëm. Nese këtu. A me njës pionës djaftë. Po. Ma pitë majtës. Këtë djaftë. Po, që shtë e anjësë, ma po. Lëvizë e anjësë në djaftë. Që oke, këtu, ta, ta. E mojë të është ndalisë. Tani është kjo. Habita. Që me të ardhë hapi lidhja ma vonë. Se me bëtë majtë nuk lidhët hapi. Oke. Që të janë njështë të vizja, po? Po, po, në kjo kërë në shkonë, taj, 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 kërja fillon, taj, taj, i shpratë majtën për më të ndonë. Pam, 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 pam,